duhet të presim një reagim nga ndërkombëtarët. Edhe reformën drejtësie kemi bërë në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara, janë bashkautorë, dhe me Gjermaninë dhe me BE-në. Do të thotë, ky është një vazhdim i një paketi ligjore, i një paketi ligjore që synon të sjellë këtë pastrim. Që do të avancoj, nuk është se nisim nga zero. Dhe këtu edhe unë po pres me shumë kureshtje që të ketë një mbështetje ndërkombëtare. Së në qëse s'ka mbështetje ndërkombëtare kjo, këtu ka një bishtere. Po. Dhe unë kam një mendim timin që fakti që përvonon mbështetje ndërkombëtare, ka të bëjmë një shqetësim, dhe e kam parë edhe të kësa në... Ka të bëjmë me një lojmë bivendosje. Dhe me thënë që këtu është një veting proces... Po, cili... është vetëm për një kategori kryesisht tjetër. E kuptoj, po është një i cili ka ndërtuar ja, vështirësi bile. Është kryesisht i pavarur nga drejtësia. Kolektivi i Partisë Demokratike po? Kanë propozuar s'ka pak javë zhbërjen e këtyre këtij ligjit që ja. Është në funksionim. Ja, ja. A, 7 ligje ja, ka keni bërë propozuar. Ja, ja, ja. Zoga e halla katëm shumë. Vetëm këtu se problemi është që e para